Jo, nuk e kam menduar në asnjë moment. Në asnjë moment nuk e kam pritur që unë si karakter do të përqafohesha kaq shumë nga masa, të paktën e audiencës në YouTube, edhe për këtë jam shumë e lumtur edhe mirënjohëse, sepse ditët e mia dhe muajt e mia të parë kanë qenë shumë në frikë, nuk flija natën dhe lexoja komente për të parë se si video ishte pritur, edhe sot që unë flija e qetë edhe zgjohem me shumë komente të bukura, sigurisht që ndihem shumë mirë për këtë gjë.